Autori britanik Noel Malcolm paraqiti para publikut në Maltëzi librin Agent Perandorak të përkthyer në Shqip, ku ai sjell historinë e disa familjeve shqiptare të Ulqinit. Njofton nga Ulqini korrespondenti ynë Ali Salaj. Në Ulqin u beprorim i librit të autorit të njohur anglez Noel Malcolm, Agentët Perandorak, i cili sjell historinë e ndërthurur të dy familjeve shqiptare nga Ulqini. Vepra mbulon një periudhë jetike të historisë së mesdhëut, momente kritike të Evropës lindore perëndimore për krishterimin dhe islamin. Para publikut të shumë nga i gjithë Malezi, por edhe nga rajoni, Malcolm shpjegon frymëzimin e tij për dokumentimin e historisë së familjeve shqiptare të asaj kohe në Ulqin. Kam menduar shumë për Ulqin, dhe qëto fakt, qëto hëllësi që kam gjetur në vëllumëtime time, ishte vlerë për mua. Kisha Ulqin në mendime time, mund të them në endrat time, atëherës është një rast shumë i veçantë për mua, për të ardhur këtu, për të biseduar për librin tim. Ndërkaqë botuese e kësaj vepre në gjuhën shqipe Arlinda Dudaj, botimin e librit e cilëson si një nga ngjarjet më të rëndësishme të editorisë shqiptare. Unë si botuese e quaj këtë një nga ngjarjet më të rëndësishme të botimeve të editorisë shqiptare, sepse ky libër nuk është vetëm është libër për shqiptarët e Ulqinit, por është një libër për të gjithë shqiptarët, për të kuptuar historinë tonë, nga vim, ku po shkojmë. Dhe sidomos për këtë shekull, për shekullin e 16, ky libër e futi Shqipërinë vërtet në hartën e botës mesdhetare. Kështu që përveç faktit që të gjithë e dimë se kush është Sir Noel Malcolm, ky libër është një rëndësie të veçantë dhe një detyrim leximi për çdo shqiptar, kudo që ndodhet. Historiani i njohur Noel Malcolm prezantimin e librit në Ulqin konsideron se shumë të rëndësishme si për vetë autorin, ashtu edhe për banorët e këtij qyteti të lashtë. Për mua është shumë e rëndësishme, sepse libri im është për një familje nga Ulqin, dhe Ulqini, qyteti Ulqini ka qenë në mendimet time për një kohë shumë të gjatë, duke shkruar librin dhe duke kërkuar evidencet në arkivin. Dhe jam shumë i lumtur se libri ekziston tani në gjuhën shqipe, veçanërisht për qytetarët Ulqinit. Noel Malcolm është studiues shkencor i historisë së hershme dhe një njohës i mirë i historisë së Ballkanit, e sidomos të historisë shqiptare. Historia e tij e Bosnjës dhe e Kosovës u bën shumë të njohur dhe të diskutuara në rrafshin ndërkombëtar. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Salaj.